Ernest Muçi po kalon një sezon të jashtëzakonshëm te Trabzonspori, nga 24 nëntori është kryefjalë e klubit turk, në më pak se 3 muaj janë 12 gola dhe 5 asist të regjistruar si asnjëherë tjetër në karrierën e tij. Muçi ndërkohë është në ndjekje të rekordit të tij personal sa u përket golave në një sezon, ishte edicioni 2019-2020 kur u shfaq si ylli i ri i Superiores, me Tiranën ia doli të shënojë 12 gola, ku 7 i përkisnin kampionatit dhe 5 të tjerë Kupës së Shqipërisë. Tashmë është pranë thyerjes së këtij rekordi, ndërsa të gjithë gjasat janë që të ndodhë shumë shpejt. Muçi numëron 9 gola në kampionat dhe 3 të tjerë në Kupën e Turqisë me Trabzonsporin. 24 vjeçari po kalon kështu sezonin më të mirë në karrierë, edhe pse vetëm i huazuar. Te Trabzonspori shikohet si basti i fituar i trajnerit Fatih Teke. Ernest Muçi është padyshim një nga protagonistët kryesorë të futbollit turk në këtë sezon, ku me fanellën e Trabzonsporit po dhuron paraqitje mbresëlënëse dhe po jep një kontribut të jashtëzakonshëm në fazën sulmuese të skuadrës së tij. Në fitoren 3-0 ndaj Samsunsporit ai kishte gisht në të tre golat e shënuar, duke dhënë asist te i pari, duke nisur aksionin e të dytit dhe duke realizuar vetë të tretin. Ai u ngjit në kuotën e 9 golave në kampionat, duke lënë mbrapa emra si Osimhen, Sané apo Abraham, duke u renditur në vendin e 5 të klasifikimit të golashënuesve më të mirë të kampionatit turk, përkrah Asensios dhe me Icardin, i cili ka shënuar vetëm një gol më shumë. Ajo që e bën më mbresëlënës sezonin e Muçit është se duke llogaritur dhe ndeshjet e kupës, në 22 takime në këtë sezon ai ka thyer rekordet e vendosura në 61 të tilla me fanellën e Beshiktashit. Te skuadra e Stambollit Muçi kishte realizuar 11 gola dhe kishte dhënë 3 asist, ndërsa me paraqitjen e sotme ai shkoi në shifrën e 12 golave e 4 asisteve me fanellën e Trabzonsporit. Ernest Muçi është i huazuar nga Beshiktashi te Trabzonspori për 1 milion euro. Kartoni i tij pritet të blihet në fund nga klubi i Trabzonit, ku Muçi po shkëlqen. Presidenti i Trabzonsporit Ertugrul Dogan ka zbuluar disa detaje të reja për sa i përket pagesave. Rreth 8 milion euro nuk do të paguhen menjëherë, por kësti i parë do të kalojë në arkën e Beshiktashit në muajin korrik. Gjithçka pasi trajneri Fatih Teke të bindë drejtuesit me raportin e tij. Kur Trabzonspor dëshiron të përdorë opsionin për Muçin, mund ta përfshijë lojtarin në skuadër duke paguar këstin e parë të parashikuar në kontratë prej 1.5 deri në 2 milion euro në fund të muajit korrik, u shpreh fillimisht presidenti i Trabzonsporit. Nëse trajneri ynë kërkon që opsioni të përdoret në fund të sezonit, gjë që nga pamja e jashtme duket se do të ndodhë, procesi do të ecë plotësisht në përputhje me vlerësimin teknik, tha më pas Dogan. Do të jetë pagesa e parë në fundin e muajit korrik që do t'i hapë rrugë kështu kalimit përfundimtar të Muçit te Trabzonspori dhe duket se klubi turk nuk po nxitohet. Ernest Muçi është kthyer në protagonistin kryesor të klubit të Trabzonsporit në muajt e fundit, duke shënuar gola të bukur dhe padyshim të rëndësishëm për ecurinë në kampionat dhe në kupë. Dje ai shënoi gol dhe dha asist në fitoren 3-0 të Beshiktashit ndaj Fethiyesporit në kupë. Goli i tij me një goditje të befasishme në hyrje të zonës bëri xhiron e rrjetit, ndaj sigurisht pas ndeshjes ai u ndal nga gazetarët për t'u pyetur se cila ishte arsyeja pse ai po kalonte një formë që nuk ishte parë në të kaluarën në klubet e mëparshme. Jam shumë i lumtur që fituam, jam i lumtur dhe me paraqitjen time. Ndjehesh mirë kur gjërat shkojnë mirë për skuadrën dhe për mua. Besimi i trajnerit dhe skuadrës tek unë luajti një rol shumë të rëndësishëm në performancën time, ishin fjalët e Muçit pas ndeshjes, duke lënë të kuptohet se qetësia te Trabzonspori e kishte shtyrë të jepte më të mirën. Ernest Muçi ka shënuar supergolin e radhës me Trabzonsporin. Futbollisti i kombëtares zhbllokoi ndeshjen në minutën e 69, ndërsa përballë ishte Fethiyespor. Sfida ishte e vlefshme për raundin e tretë të Kupës së Turqisë. Goditja e Muçit përshëndeti rrjetën ndërsa portieri rival mbeti pa lëvizur. Jo vetëm kaq, pasi në minutën e 79 ishte Muçi që asistoi golin e tretë për Trabzonsporin duke mbyllur llogaritë e sfidës. Mesfushori me tipare sulmuese është golshënuesi kryesor për klubin turk në këtë sezon. Në kupë numëron 3 gola dhe 2 asist për 4 ndeshje. Sa i përket kampionatit, është autor i 8 golave, shifra këto të frikshme ndërsa qëndron i huazuar nga Beshiktashi. Muçi duket edhe se mbetet lojtari që i mungon kombëtares shqiptare. Trajneri Silvinjo preferoi të mos e ftonte për ndeshjet e fundit, ndërsa në vitin 2025 mori minuta vetëm ndaj Letonisë si zëvendësues.